Nuk ka qenë thjesht një drek, por ka pasur edhe diskutim për situatën politike aktuale. Kështu e ka vlerësuar nga Korça ambasadori austriak drekën e kreut të opozitës Basha me ambasadorët të huaj në Tiranë zyrtare. It was a lunch, Dreka është diçka pozitive dhe unë mendoj se çdo gjë që i bën njerëzit së bashku është diçka pozitive dhe në këtë sens unë them që ishte një hap pozitiv. I pyetur nëse u diskutua apo u vendos diçka për çadrën e protestës, diplomati Sattler thekson se është koha që Basha të lëviz për një të ardhme më të mirë për qytetarët e këtij vendi. Well, I'm not the right one to answer the question. You have to ask the leader of the Democratic Party. I can only say that every citizen and every party has the right to a demonstration, you know, to Për këtë duhet pyetur Zoti Basha, por mund të them se çdo lider dhe qytetar ka të drejtën e protestës dhe shprehjes së zemratës së tyre, por gjithashtu ata kanë pritshmëri dhe shumë gjëra për të bërë në parlament kur të rikthehen, duke theksuar reformën në drejtësi. The judicial reform which needs to be brought forward.